Tre ditë mjaftuan kësaj qeverie për të zhveshur Lakuriq. Si Edi Rama dikur. Lakuriq për tre ditë. Jo energji elektrike, ujë në Tiranë, nuk po flas për Tiranën, nuk po flas për këtu. Në Tiranë nuk kemi energji elektrike, s'kemi ujë. Rrugët janë ato që i keni parë. Firmat që kanë marrë parat, firmat e deputetëve të Partisë Socialiste që kanë marrë parat për të mirëmbajtur gjoja rrugët, kanë futur parat në xhep dhe asë nuk shqetësohen, bëjnë asë minimumin për mirëmbajtjen e rrugëve. Tretë vdekur janë deri sot, larë qoftë, me i qeverit tjilë, vetëm lajme tjilat zeza mund të gjosh. Gjoja kanë mbyllur shkollat prej gripit, jo, si kanë mbyllur prej gripit. Ti kanë mbyllur se e din që s'kanë kur shkojnë njerëzit, s'kanë kur shkojnë nxënësit. Se ka rrezik ngrit në për klasa.